Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, jeni lodhur nga njerëzit që nuk marrin vendime dhe nuk marrin masa në një aktivitet grupi. Ky projekt po coptohet, po flitet shumë për të, por shumë pak në mënyrën e veprimit. Një mundësi e shkëlqyer është gati të humbas nëse nuk merrni përsipër iniciativën. Demi, një përplasje mendimesh që bën të ndjeni se disa anëtarë të familjes suaj nuk e vlerësojnë sa kujdeseni për ta. Ju dëshironi atë që është më e mira për ta. Ata thjesht nuk mund ta shikojnë këtë gjë. Luftoni çdo dëshirë për të debatuar e që mund ta përkeqësojë një situatë. Gjetja e një terreni të vogël mund të hap rrugën për një kompromis. Binjakët, do të jetë një lehtësim të zgjidhni një çështje financiare me terma afatgjatë. Mund ta gjeni veten duke parë aspekte të tjera të jetës tuaj që do marrin gjithashtu zgjidhje. Duke i dhënë fund disa çështjeve, ju po hapni rrugën për fillime të reja. Gaforia, një blerje që do bëni në internet do të jetë një zhgënjim i madh. Do ndjeheni keq pasi mund t'i kishit kursyer më mirë ato para se sa t'i shpenzoni në një blerje të gabuar. Luani, neglizhimi i sëmundjes si një të afërmit të moshuar po ju shqetëson. Ata mund të insistojnë se po kujdesen për veten, por ju e kuptoni që nuk është kështu. Megjithëse ata do të përpiqen t'ju mbajnë larg, ju nuk do t'i lejoni. Mendoni se është përgjegjësia juaj të siguroni që ata të marrin ndihmën profesionale që ju nevojitet. Virgjëresha, një partner nuk pranon të flasë dhe kjo po krijon pengesa mes jush. Ignorimi i këtij problemi thjesht do ta përkeqësojë situatën. Ju duhet të adresoni çdo gjë që është duke shkaktuar tension. Nisë një diskutim nga zemra dhe bëju sinqert për ndjenjat e tua. Peshorja, një mosmarrveshje e vazhdueshme nuk ka gjasë të arrijë një përfundim të kënaqshëm, edhe pse keni shpresuar se së shpejti do të përfundojë. Dikush do të heqë qafe shqetësimet tuaja. Për ju është e rëndësishme që harmonia të rikthehet dhe të vazhdoni të punoni drejt zgjidhjes së dilemës. Akrepi, një mik ndjehet keq dhe nuk po i llogarit bekimet që ka në jetë. Kur ju drejtohet për një këshill, duhet të jeni të sinqertë. Inkurajojeni të shfrytëzoj mundësinë për të zgjeruar horizontin e tij. Sfida juaj është të mos e bëni këtë të tingëllojë si kritikë. Shigjetari, disa zakone të vjetra do t'i zvendësoni me ato të shëndetshmet, po mendoni të shtoni më shumë stërvitje në rutinën tuaj ditore. Një projekt në grup që tërheq interesin tuaj do të jetë me vlerë ta ndiqni. Pricapi, ju jeni të vëmendshëm në aktivitetet që ndodhin rreth jush, nuk ka gjasa të humni ndonjë gjë. Efikasiteti juaj do të jetë i vështirë për të konkuruar nga dikush dhe puna e palodhur do t'ju mbajë hapa përpara gjithë të tjerëve. Ujori, puna në ekip është thelbësore nëse doni të arrini sukses. Disa vendime janë shumë të rëndësishme që çdo person të jetë përgjegjës. Duhet të bëheni së bashku si një organizatë e vetme. Do të mësoni shumë përmes shikimit dhe dëgjimit të atyre që kanë më shumë përvojë në fushën e tyre. Peshqit, ju duhet të përgatiteni për një konkurs. Pavarësisht ndryshimit të rregulloreve, është e rëndësishme të mbash ritmin. Nuk keni bërë ai sa duhet. Një mik do të jetë për krah jush duke dhënë një mbështetje të madhe.